Përshëndetje të gjithëve, sot jemi në kryeqytet, sepse tek kandidati duam t'ju prezantojmë zotin Drec Lusku. Ai është pjesë e listave përfaqësuese të Partisë Social-Demokrate për Tiranën. Zoti Lusku ka pasur një të shkuar në forcat armatosura dhe në forcat ajrore ushtarake ai e ka mbyllur karrierën si nën kolonel. Për të na treguar më shumë mbi aspektin e tij profesional, por natyrisht edhe mbi veten, se për çfarë arsye është përfshirë në politik, për çfarë arsye kërkon votën dhe më së shumti atë të njësisë administrative numër 14, ku edhe jeton me familjen, për të përfaqësuar një pjesë të mirë të shqetësimeve të banorëve të zonës, ne do ta njohim sot tek kandidati. Drec, si jeti? Mirë se gjeta. Jam këtu ku ti mbledh partinë zakonisht, me pjesën e atyre që do të votojnë eventualisht në zgjedhje, por kjo është lagja jote, këtu jeton. Patjetër, pikë parë mirë se erdhe edhe një herë. Kjo është zona jonë elektorale, që kryen dhe funksionet e degës për lagjën tonë njësia 14, Astir, e njohur nga gjithë neve. Pa diskutim që ne tashmë jemi shndruar në një ekip dinamik për pjesën elektorale dhe Drec, çfarë kërcimi duhet të bëjmë për të kalu? Unë si avjetor dhe si lagjës jam mësuar, merakun e kam për juve. Që nuk e di se si e bëni diferencën pasaj mes different location që kemi, qendra dhe periferi e Tiranës. Ti jeton këtu, e njeh mirë. Patjetër, po. E shef kontrastin e ndryshimit midis investimit që bëhet në qendër dhe mënyrës se si jetohet këtu e përditshmja, qoftë edhe me gropat me ujë. Shkret normale vendo? Tani Tirana, në gjithë dim, vajti 1 milion, zhvillimi i saj dhe ritmi i zhvillimit nuk është përputhur me zhvillimin urban të saj, të jemi realist. Jemi fakt që qendra e Sheshit Skënderbej është prishur disa herë në këto 30 vite, ndërsa integrimi i ish komunave që ndodhi këto vite, si që dim, nuk është transmetuar po me suportin e duhur logjistik dhe urbanizues. Që lagjet ishte me të vërtet një lagje mrekullueshme, sepse ka gjitha mundësitë. Jemi në fush, ka një hapësirë, ka një aksesim të jashtëzakonshëm, por kërkon investimin e qëndrueshëm. Investim konstant, e kuptoj. Pikërisht, po. Megjithatë dora vihet, kudo vihet re për shembull që diçka është bërë për komunitetin. Okej, ndoshta ka gjithmonë nevojë punë, megjithatë sa vite u bën Drec që ti je këtu, jeton këtu në këtë komunitet? Tani është viti 5, sepse kam banuar tek njësia 5. Kështu që jam një banor tashmë i konsoliduar i kësaj lagje dhe e njoh mirë ato hallet dhe shqetësimet që ka, sepse i përjetoj, por dhe i gëzoj. Padyshim nuk e shikoj jetën bardhëzishme me ngjyra siç edhe është. Nëse mundem. Edhe zhvillimin gjithashtu. Shkëputesh nga njësia 5, që je në qendër Tiranës, dhe ti vjen në një zonë pak më në periferi, për çfarë arsye? Po sepse si avjetor që jam nga profesioni, kur shikoja që çdo sekond përballë pallatit tim rreshtoshin pallatet njëri pas tjetrit, ajo hapësira mungonte. Kështu që e kam marr pallatin, jam i fundit, kam një prua, kam kodrat e zbrishit përballë meje dhe nuk kam shans që të më vijë urbanizimi deri tek balkonim, që normalisht e kam targetuar edhe si pension timin. Shijoj dhe ulën dhe ngritën avionëve nga Rinasi, por shijoj dhe kodrat, që pa diskutim gjithë kemi nevojë për pak hapësirë dhe gjelbrim. Nëse do të flasim gjatë në Drec, do të ndalemi tek ajo që është bërthama jote, aspekti profesional, mbi të gjitha angazhimi në forcat ajrore. Por ka një piknisje e gjitha. Ti je djalë Mirdite, pastaj ka ardhur këtu, të zhdashur vazhdimisht për shkak të profesionit të bësh edhe lëvizje jashtë Shqipërisë, duke qëndruar gjatë për shkak të kualifikimeve dhe trajnimeve. Ka pasur dëshirë familja që ti të angazhoheshe në forca ajrore, forcat armatosura? Patjetër, jemi një familje që të paktën prej 4 brezash, jemi një alternim mes ushtarëve dhe mësuesve. Kështu që janë të gjitha të përfshira këtu. Por Mirdita dhe Oroshi, ku kam lidhur unë, padiskutim është një epiqendër jashtëzakonshme e gjithë Shqipërisë, së veriut, sepse është kalaja e Lezhës e spostuar pas pushtimit definitiv. Kështu që Oroshi mbijetoi dhe është qendra e Ilirisë, që bashkë me Labërinë dhe disa zona të tjera mbajnë atë tharmin shqiptar.
Dhe kjo ka ndikuar shumë tek pjesa e ushtarake, që të zgjedh ushtarakën mes mësuesisë, por dhe ushtaraku është mësues në vetvete sepse piloti për shembull, piloti instruktor përgatitet gjëratat e pilotëve që vinë pastaj. Kështu që ka qenë zgjidhje hibride e jashtëzakonshme, e mrekullueshme dhe tepër krenar për të. Çfarë mendimi kanë ata në familje për karrierën tënde? Nuk kuptoj prindrit, rrethi i ngushtë familjar. Besoj që e vlerësojnë shumë të zgjedhjet që bëra. Pa diskutim që edhe unë kam qenë pragmatist, sepse kur linda në Orosh, në atë kohë, vetëm një bursë ishte për shtëpi. Ne ishim familje e madhe për 11 fëmijësh. Unë isha numër 4. Vllai kishte marrë bursën e parë. Kështu që unë nuk isha shans dytë përveç se shkollë ushtarake. Isha me gjitha 10. Ndaj dhe lidhje pragmatiste, më mirë, shumë mirë ushtarak, dhe kështu është historia e sjellja në Tiranë në vitin 1988 deri në 1992 që u diplomova nga shkolla mesme ushtarake Skënderbej, një shkollë e jashtëzakonshme e predisë së kuadrit të rrugëllisë së Shqipërisë që fatkeqësisht është mbyllur po këtë vit dhe nuk ekziston më, dhe mendoj që është një humbje shumë e madhe për kombin tonë, për preditjen e kuadrave të vet. Si ushtaraka mendon që është e nevojshme një akademi më e reformuar në bazë të standardeve të NATO, se flas për të rinjtë, se jo të gjithë do përfundojnë mjek, jurist. Patjetër që Shqipëria ka nevojë për gjitha profesionet që të jenë në nivele globale, që quhet global scale professionals, ai që quhet. Dhe patjetër që usharaku ka një diçka që përgatitet në tokën e vet dhe avancohet, zhvillohet pa diskutim në harmoni me shtetet të ndryshme partnerë që ne kemi, NATO, që është kryesorja dhe do mbetet kryesorja për kombin tonë, dhe që ka bën usharakun të jetë në nivel global i gatshëm për kryer funksionet dhe sfidat e sigurisë, qoftë në vend dhe jashtë vendit, në krah alatëve tanë. Ndres, kur kthehesh me memorje tek fëmijëria, tek rinia në një sens, a ke menduar nëse nuk do të kishe pas këtë formim dhe do të merre këtë rrugë, çfarë do të mund të kishe qenë ti? Ka ndodhur dhe kjo. Ka ndodhur e faktuar biles. Në momentin kur u mbyll shkolla Skënderbej, më vjen keq ta them, po duhet ta them që u abandonuam nga shteti, gjithë brezin. Pra, gjitha shkollat ushtarake të asaj kohë u mbyllën me urdhër unison dhe gjithë ne ngelin pas një drejtim. Shumë kush u kthye në origjinë, 1, 2, 3, pra viti i parë, viti 2, viti 3 u kthye në origjinë të mbaronin shkollat e mesme. Kurse unë që mbarova ku të shkoja. Atëherë, në njoftim që u bërë në gusht të 92-shit, kishë ngel vetëm inxhinieria mekanike. Edhe kështu që vajta me një herë, pragmatist, vajta atje. Dhe u regjistrova dhe vazhdova studimin në Universitetin e Tiranës në inxhinierim mekanike, të cilën e ndërpreva në momentin pas tipik 5 vitesh, kur u rishfaq ajo që quhet mundësia e arsimit jashtë shtetit. Dhe unë rikonkurova, pra te pjesa ushtarake, u ktheva tek ajo pa diskutim. Le të themi dashuria ime, por edhe përsëri pragmatizmi im, sepse rinia e asaj kohe, po dhe kësaj kohe, e ka shumë të vështirë që të arsimohet. Me të ardhurat shumë minimaliste, siç vjen familja im që babi është mësues, tani është profesionist, por atëherë ishte mësues. Si mund ta përballonte ai dot Tiranën, siç nuk e përballon dot sot akoma Shqipëria. Ndaj dhe unë përsëri në zgjidhje pragmatike thash, të iki jashtë shtetit, shkollë ushtarake. Dhe fati i madh ishte që gjitha testimet për pilot dhe për të jashtëzakonshëm, sepse të shkosh në Akademinë e Forcave Ajrore është në nivel global, siç është Turqia dhe Stambolli, është një super sfidë, por që Zoti më ndihmoi dhe shkolla Skënderbej më ndihmoi, sepse kam mbaruar shkëlqyer shkollën e ushtarake Skënderbej, çka isha një tashmë një ushtarak i formuar nga ajo fidanishte e ushtrisë dhe ma mundsoi që të kualifikohem atje. Kuptohet pas edhe atje ta mbaroj sukses. Ka dhënë një know-how, pra të ka dhënë një mundësi për të kuptuar edhe ca procese pastaj që mund të kenë qenë procese rrjedhimisht po aq pune në forcat ajrore, në pilotim. Sistemi arsimor i atjeshëm është ndër më të jashtëzakonshëm që ka njerëzimi, i cili është hibrid, që ka pjesën e fluturimit, pjesën e ushtarake, të leadershipit, pjesën sportive, patjetër ka dhe kurrikulën akademike, sepse një mjet ajror sot kushton 100 milionë euro. Dhe ai pilot që do diplomohet nga Akademia e Forcave Ajrore, ushtarak flasim, jo komercial, sepse janë dy gjëra ndryshe komplet, është një CEO i një aseti fluturues tek 100 milionë euro. Ndaj është ajo super përzgjedhje dhe super arsimim dhe përfshi dhe kurrikulën inxhinierike brenda 4 vjeçare, ndryshe nuk bësh dot. Do të pyes më vonë drejt për këtë pjesën profesionale se është shumë e rëndësishme. Ama kur shes se sa shumë, ja për shembull, ne jemi në një mjedis, këtu ka fëmijë të një komuniteti i cili natyrisht në çdo rast thuhet meriton më shumë. Po çfarë sheh ti që mungon këtu në raport me fëmijërin tënde? Pa diskutim,
ka diferenca të dukshme. Por ndonjëherë shef dhe thua mund të isha bërë më shumë. Tani kuptohet, fëmia duhet pa dhe në kodën në hapësirë. Patjetër. Fëmia e kohës time, në kohën e komunizmit, ka qenë e pasur, sepse mbi gjitha kishin njerëz, kishin fëmijë me këtë lozim, apo jo, lagjet kudo në Shqipëri. Dhe ishte jashtëzakonshme, ishte natyra, ishte zbathur, domethënë, shijoi natyrën dhe gjelbrimin e padiskutueshëm, se Shqipëria ishte e virgjër në atë kohë. Tani në kohën e tanishme, kuptohet, Tirana jon u zhvillua, por si u zhvillua? A zhvillua me shkencën e urbanizimit apo në mënyrën e kaotike? Fatkeqësi është të them, ta konstatoj dhe ta rideklaroj se është pikërisht kaotike. Kjo e fundit është, e jetojmë çdo ditë. Është pikërisht dhe kjo është dhe misioni dhe funksioni e atyre që marrin përsipër drejtimin e shtetit, qoftë nivel qendror dhe lokal. Ajo sinkronizimi i zhvillimit kombëtar. Dhe kjo nuk bëhet me marrë lapse që thyen çdo zgjedhje, por bëhet me një vizion të qëndrueshëm. Dhe këtu janë dhe pikat e rëndësishme që Parlamenti është i shenjtë, është tavolina strategjike kombëtare ku mundson dhe garanton që këto lloj politikës të mos shkërmoqen me ardhet dhe prurjet, sepse rotacioni politik është shëndetshëm, por shinat e zhvillimit kombëtar janë po ashtu të paprekshme. Vim tek plani i zhvillimit për shembull. Ju dini shumë mirë, plani i zhvillimit të Tiranës e kemi parë e ju kujtohet dikur tek galeria kombëtare, kemi parë bashkë sa i bukur ishin ato torret njëra pas tjetrës paralel me shehin Skënderbej, mbajmë ato foto, shumë entuziazmuese. Ne flet për maketin. Maketin e bukur, pikërisht, kujtohet besoj. Por le të bëjmë një analizë, një çek, ku jemi sot? Ku është ai maket? Atje automatikisht merr fund ajo quhet zhvillimi qëndrueshëm. Se ka dy gjëra, nëse vizioni im shkërmoqet si lider i asaj kohe, atëherë unë do të hap krahun. Sepse më sfidoj një vizion tjetër, po jo njëti person dali me qëndrim të ndryshme dhe mos pasi qëndrueshmërish të zhvillimit politik të vendit. Dhe këtu në thelb, po flasim për gjëra që pastaj natyrshëm prodhojnë ato që quhet rendimentin dhe cilësinë e jetës apo jo kudo në komunitet. Pse e kthy? Ti mund kishe ndërtuar një karrierë ushtarake shumë më të mirë jashtë. Ushtarake jo, sepse ushtarako shërben vendin e tij. Ushtarak. Ndërsa siç kanë bërë shumë nga disa ti me vajza njohun që kanë shkuar me studime ushtarake dhe janë futur në strukturat e vendit ku kanë studiuar, në Gjermani o disa styrësh. Ka një rrugë që të bësh shtetas aty ku do të shkosh. Por nuk është vetëm kjo. Unë do të them pak më, siç të thash, jo pa qëllim të përmenda, kam mbaruar shkollën mesme ushtarake Skënderbej. Jam brezi i fundit asaj shkolle. Jam si ai emanit i fundit, që nuk na lije kurse si në kohën tim. Dhe jam kthyer qytetin e parë dhe kam shërbyer në Lorë 98-ën deri në 2001-shin, kur aty ku kam fjetur s'kishte asgjama. Shumë nga kolegët e mi që s'kishin mbaruar shkollën Skënderbej ikën. As 2 ditë nuk kanë qëndruar, ikën. Por unë jo, sepse komin kush do ma bëj mu komin tim. Në gjithë respekt, çdo shtetas, çdo ushtarak e ka për detyrë të bëjë komin e vet. Çdo qytetar të bëjë komin e vet në kryetëherës. Pastaj padiskutim që gjithë jemi të civilizuar, jemi njerëz të njerëzimit që duhet të ndihmojmë dhe një tjetrin, siç do ndodh apo jo. Kemi BE-n, kemi NATO, gjithçka që ndihmojmë zhvillimet e kombeve të tjera. Por në kryetëherës shtëpinë tënde ta bësh vet. Kështu që ushtaraku është shtetas shumë i veçantë për çdo komb. Ai duhet të thet, ai duhet shërbej, qoftë edhe me jetë. Dhe unë e kam bërë për gati 21 vite aviacion, duke përfshirë akademinë. Kështu që erdha me mision të qartë për të shërbyer vendin tim sepse kush më çoi mua në Turqi. Kombi im ka quar. Këtë frymë ke fut dhe fëmijëve ti apo i ke lënë të lirën zgjedhjet e tyre? Ata mund të ikin, studiojnë, mund edhe të ndërtojnë jetë jashtë. Fëmijët janë të lirë, sepse jetën e falë Zoti dhe pastaj secili do jetojnë në mënyrën e vet. Por prindi ka një rol të jashtëzakonshëm në formimin e çdo fëmie apo jo. Unë pa diskutim, drejtashmërinë siç më kanë dhënë gjyshrit e mi, siç më kanë dhënë zona ime, treva ime, Oroshi, ajo që të përmenda që është ajo kalaja e pam në poshtur me shekuj. Sepse gjithçka lind nga familja, nga treva, pastaj nga formimi profesional. Pa diskutim që si formim ushtarak profesional që unë kam, bëj dhe nuk insistoj, nuk mund të them do të insistoj tek fëmia, por ata kanë parë, kanë udhëtuar fëmijët e mi, sepse djali i madh për shembull në Amerikë ka bërë klasën e dytë, kur isha në Kolegjin e Forcave Aerore Amerikane. E ka parë si është Amerika, ka parë shkollën për liçmëri dhe kuptot, është gënjim i madh se kur është ai si është në Tiranë apo në Shqipëri, kur do jemi mes Tiranës dhe nuk ka shkollë të mesme, nuk ka shkollë të veçare kjo lagje, 100 ca mijë banor. Ku është urbanizimi? A nuk është turp për ata që kanë mbaruar shtesë puna ime, të vinë dhe në vendin e tyre të mos bëjnë një mikro të asaj që kanë parë. Dhe mikro nuk quhet një kursi biçikletash. Nuk është kjo. Quhet ajo që quhet zhvillimi i qëndrueshëm, thelbësor. Dhe thelbësor fillon tek nivelet bazike apo jo.
pa kryer nevojat bazike, nuk mund të mendojmë për luksin. Kjo është koncepti im si ushtarak dhe si inxhinier, pa diskutim, që e kontestoj atë lloj forme zhvillimi, sepse duhet të jetë gjë me radhë nevoja. E ri theksoj faktin që sheshi Skënderbeu u prish disa herë. Ato para ju dini shumë mirë, mund të kishin urbanizuar një lagje perfekt në Tiranë, merr një lagje çfarë. Ja ku jemi këtu? Ktu. Kështu që kjo domethënë është nuk ka excuse askush të 30 vite. Dhe prandaj unë kam si sfidë të prishur byrë që fëmijët e mi të shohin një Shqipëri që ecën, një Shqipëri pozitive. Dhe kjo është ajo që quhet frenimi i largimeve drastike nga Shqipëria, ndërtimi i një jete të sigurt dhe një mirëqenie të sigurt dhe të vazhdueshme, jo të sekunduar. Ama ti e di Roma nuk u ndërtuar për një ditë, do ta kapërcet si duash ti, jo, unë isha këtu. Hajde. Roma nuk u ndërtua në një ditë. Ne nuk kemi kufi, prandaj. Përfshi dhe politikën, është pjesë e sfidës tonë për të impostuar tashmë një kulturë shumë të fortë në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, që ish ushtarakët që kanë mbajtur uniformë për 26 vite dhe ato ish beksat. Por dhe jo vetëm unë pra se njërin prej tyre, pa diskutim me krenari, e kam si mision dhe funksion për qenë zëri i mbrojtjes së interesave kombëtare në Parlamentin ton, por dhe atyre që nuk janë votuesit e mi, kanë vllahun e tyre aty, dhe ato do kenë. Më bëre kurioz për familjen. Po. Ku po të pret familja tani? Familja besoj do të jetë ulur diku në një nga kafet. Me kënaqësi. Po. Ndres familja. Mirë se u gjej. Përshëndetje. Kjo është krenaria jote. Patjetër, të gjithë neve familja mbetet, diçka e jonë, në gjendje jetës tonë. Zoj, nuk e di kur e diskutuat në shtëpi se Ndresa po bënte një hap drejt politikës. A ishit ju dakord apo pati debatet mëdha kjo punë? Po, të drejtën në përgjithësi vendimet e vështira dhe të mëdha në jetë i marrin bashkarisht dhe hyrja në rrugën e politikës ishte një sfidë dhe duke pasur parasysh edhe politikën shqiptare, cilat jo gjithmonë të mirët dhe vlerat vlerësohen. Vetëm kjo ishte gjëja, pastaj dëshira e Ndresës për të bërë të mira për komunitetin, bërjen e politikave, ka qenë vazhdimisht, jo vetëm sot, por vazhdimisht në çdo tavolinë, në çdo debat, në çdo pjesë të jetës, ka qenë pranesh. Kështu që e përkraha dhe do ta mbështesim deri në fund. Çuna që do i thoni babit më? Do përballet me votuesit. Punjave. I urojmë shumë suksese, besoj që e ka në dorë pasi i ka të gjitha kompetencat edhe intelektualitetin e dorë për të përballur me çdo lloj sfide që do t'i dalë. Edhe gjithashtu i urojmë vetëm fitoren tani, sepse krenar na ka bërë dhe vazhdon që të na bëj. Ja, këto janë to bekime ditore. Familja, faleminderit. Shihoni kafen. Unë Ndresën do ta mbaj gjatë sot, kështu që faleminderit që na pritët për pak. Shumë faleminderit.